Në Komisionin e Sigurisë, Fatmir Xhafaj theksoi se pas vetingut në polici, SHÇB dhe Gardën e Republikës, do të nisë edhe vetingu në politik. A i shtoi se procesi do të filloj nga vetë ministri i brëndshëm. Besoj fort që mënyrën se si është ndërtuar edhe vetë reforma në drejtësi, mënyrën se si është konceptuar ajo, unë besoj shumë shpejt që do të kemi dhe veting politike. Qoftë për çështje të figurës, qoftë për çështje të politikës, të njerëzve në politikë, dhe në mënyrë veçantë të atyre që kanë pasur rol vendimarës në fatet e këtij vendi dhe në pasuritë e qytetarëve të këtij vendi. Por nën kryetari i Komisionit të Sigurisë, Flamur Noka, i rënditi disa pyetje ministrit Xhafaj lidhur me kanabizimin, si dhe inkriminimin e policisë në mandatin e kaluar. A besoni kush e solli në këtë gjendje? Kush e inkriminoi policinë e shtetit? Kush e kanabizoi policinë e shtetit? Kush e denigroi deri në këtë partike këtë institucion ligjzbatues kryesori në Shqipëri? Dhe a mundet që ata që e kanabizuan, e kriminalizuan, e shkatruan, e degraduan këtë institucion, sot ta reformojnë këtë institucion? Përsa i përket çështjet kush e kanabizoi policinë e shtetit, unë mendoj që policia e shtetit nuk është e kanabizuar. Individ të caktuar brenda radhëve të policisë shtetit janë përfshirë apo kanë lejuar që të ekzistoj fenomeni i kultivimit të kanabisit. Dhe ne besojmë fort që nuk është policia e shtetit e kanabizuar dhe e kriminalizuar, për kundrazi. Ne besojmë fort që kemi një radhë të policisë së shtetit, bura dhe gra me integritet. Ky vetëm duhet të filloj nga lartë poshtë, nga ata që e shkaktuan dhe e solën të gjendje, dhe duhet të vazhdoj pastaj deri tek polici i thjesht. Opozita në parim nuk është kundër, por kjo ligj që keni sjell nuk është i mjaftueshëm, dhe po them thjesht është një show propagandistik për t'i larë fytyrën që ja keni baltosur dhe njollosur ju. Procesi i vetingut në polici ka në themel tri shtylla: kontrollin e figurës, pasuritë dhe profesionalizmin e punonjësve të uniformave blu. Procesi të vlerësimit do t'i nështrohen vetëm ata punonjës që kanë gradë policore apo gradat të tjera brenda këtyre tre strukturave. Procesi të vlerësimit do të mund të nështrohen me vullnetin e tyre, edhe ish punonjës policie, të cilve u lejohet kthimi sipas gradës që kishin në momentin e largimit, sipas nevojave dhe mundësive që kanë dhe vetë institucioni. Xhafaj theksoi se synim është evidentimi i personave të inkriminuar në polici.